Koloneli Gjinmarku drejton të divizionin e 6 të forcave partizane, që zhvilloi luftimet përgjakshme me Gjermanat për qëtirimin e Tuzit, Podgoricës, Sanxhakut e Vishegradit, si dhe të Mitrovicës, Vuçiternit e tjerë. Numëroj 700 partizan shqiptar të vrarë për qëtirimin e Jugoslavis dhe jemi të plagosur. Po pse luftuan shqiptarët në Jugoslavi? Kur divizioni unë ka përceu kufirin dhe filloi luftimet e ditve të para në Malzi, fillimi dhjetorit 1944, u bë pyetja, përse ka përceu kufirin ushtria jonë? Këtë përgjigje e jep të në atë ko gazeta Jehona e Shkodrës, ku spjegon se në këtë luftë të pashembullt në historinë e njerëzimit, popujt janë vëllazëruar, kanë vuajtur dhe janë shtypur të gjithë po prej të njëjtit armik. Prandaj, na të vendosur gjerë në fund dhe besnik të rrugës që kemi marrë, ka përqyën kufi qytetëror për ndjekur këmba këmbës, korp armatën e 21 Gjermane, që është pararoja e ushtrisë Hitlerit. Për muaj dhjetor 24 deri në mars 25, ka pasur shumë betej, deri në luftimet trup me trup mes partizanëve divizionit 6 dhe forcave naziste Gjermane. Ka shumë detaje i tregoj ndjenjë vëllazërore mes popujve slavë dhe partizanëve legendarë shqiptar të këtij divizioni, që konsiderojshin si shpëtimtar dhe shiheshin me i respekt të mirënjohje të thellë për këtyre popujve. Kolonel Gjinmarku, komandant i divizionit me shkresë numër 45, jofton brigatën e 6 sulmuese. Në bazë të urdhit telegrafik të shtabit përgjithshëm, urdhërohet që brigada 6 kaloj kufirin shqiptar jugoslav, në afërsitë Kuçit dhe të arrij sa më parë në Deçiç, afër Tuzit. Atë ditë, brigada me ndeshje përpjekje me praparojat e pushtuesve mori kontakt me malësorët e këtyre anëve, bëhen takimet për zemër dhe këmbehen fjalë. Në takimin e parë, fill pas komandantit brigadës e mori fjalën edhe një malësor, i qëndruam shpatës turkut Sina e kërkush tjetro komandant. Me 7 krajla e kandez luftën këto malë, gjdo qak e pragë është la me lotë e gjamë. Në krahna keni, në i logore me brigadën partizane, po aban me ju pyet, si do tjetë e nesërmja? Ditët pa dritë ardhënie na kanë munduar o komandant. Ka, pohoi plot besim komandant dhe jau Gjoli dhe spjegoi, është lufta jone shtrirë në një front të gjerë, nga buze detit Adriatike deri në Kosovë. Pas disa betejave në Tuz, Deçiç dhe sidomos në Podgoricë, divizioni 6 më 19 dhjetor 1944 në bashkëpunim dhe me forcat Jugoslavë, e çliroi Podgoricën. Si pas informacionit në fjalë të publikuar nga Shqiptarja.com, në përfundim luftimeve për çlirimin e Malit Zi, nga divizioni ynë ran në luftime 116 lufta, 223 u plagosën. Disa nga të plagosurit vdiqen më vonë nga plagë të rënda që kishin marrë në luftim. Nga janari në mars 45, divizioni shqiptar gjendet në Bosnjë drejt Vishegradit dhe Sarajevës. Në luftimet për çlirimin e qytetit Vishegrad u vran 119 partizane dhe mbi 200 tjerë morën plagë të rënda, shumë prej cilve vdiqen në për spitale nga plagë. Paralel me veprimet luftarake, divizionit 6 ka vepruar edhe divizionit 5 sulmues, i komanduar nga Rahman Parlaku, divizionit cili veproi deri në Sanxhak. Ju e dini se çfarë ndodhi gjatë dhe pas përfundimit luftës. Me urdhër Titos u kryen vrasjet masive në Tivar dhe Gjetiu të shqiptarve, pabesia slave ngriti krye ndaj shqiptarve tanë. E dini se që ndodhi meshtrat e dëshmorëve tanë të mbetur jashtë kufive. Bas prishjes dhe mbylljes kufirit me ish Jugoslavi nuk ishte mundur, edhe nderimi i tyre, një gjerën dhe për familjarët. Në vitin 1975, 30 vjetë më pas, u bëj marveshje me disqeverish Jugoslave dhe asaj Shqipta, për zhvarosjen dhe marjen e eshtrave 300 dëshmorëve dhe për t'i varosur ata në shtetin am. Në këtë mision special në ish Jugoslavi, u caktuaj ish ushtarak i lartë me gratën e kolonelit, Hysni Daja. Hysniu ishte me origjinë nga Sevra në Skrapari. Ishte qen partizani brigatës 7 sulmuese, të formuar në fshatin Vlush të Skraparit në vitin 43, si dhe ishte diplomuar në Akademinë Ushtarake të Bashkimit Sovjetik. Në kujtimet e Hysni Dajës, i jepet e gjithë kronike atyre ditve në vendin Fqinj për gjetjen, identifikimin dhe më pas zhvarrosjen e partizanëve të vrarë. Si pas ti, numëri partizanëve shqiptarë të vrarë në Jugoslavi, nga dhjetori vitit 24, deri në 14 shkurtin e vitit 25, ditë në cilën u çlirua qyteti Vishegradit, llogaritej në rreth 700 vet. Kjo shifër ishte për dy divizionet tonë, të 5 dhe të 6, të cilët morën veprime në komandën e Gjinmarku dhe Rahman Parlaku.
luftuan atje ndjekje të forcave gjermane i të rikjeshin drejt Berlinit. Pjesa më e madhe atyre 700 partizanëve të vrarë në Jugosllavi kishin rënë në luftimet kundër gjermanëve dhe vetëm pak prej tyre ishin vdekur nga smundjet e ndryshme, sidomos tifoja. Rreth 380 trupat partizanëve shqiptarë kishin vrarë në territorin e Jugosllavisë, ishin marrë në vitin 46 dhe ishin varosur me ceremoninë në varrezat e dëshmorëve në Tiranë dhe në rrethet e tjera nga ishin ata. Pas vitit 46, kërkimet nuk vazhduan më dhe ndonë se shteti unë ishte interesuar për gjetjen e trupave tjerë që kishin vetur atje. Ajo ju vështirësua stepër prej prishjes mardhënjeve në mes Shqipërisë dhe Jugosllavisë. Në vitin 1975, shteti Jugosllav ra dakord dhe u tregua i gatshëm që qeveria shqiptare dërgonte një komision posaçëm në Beograd. Në kryet një komisioni prej 15 vetësh, isha unë, bashkë me mua në përbërjet komisionit, ishin edhe Maman Saliu, Zagol Skëndo, Raki Peza, Shabareqe e tjerë, të cilët kishin qenë partizan dhe kuadrot lartë të ushtarak, me përgjegjësi që gjatë luftës e pas. Para se të nisheshim patëm takime me familjarët e të rëndë, ne im banim shënime dhe u premtonim se do të bërim të pamundur për gjetjen e tyre. Më 9 shtator të vitit 75, delegacioni ynë u nis me avion për Jugosllavi dhe në Beograd, na pritën përfaqësues të Ministrisë Punëve të Jashtme të Jugosllavisë, të cilët ishin të ngarkuar me punë për çështjen shqiptare. Pas një qëndrimi prej 4-5 ditësh në Beograd, ne u shpërndam në për Republika ndryshme të Jugosllavisë, duke u ndarë në disa grupe vogla prej 2-3 vetësh. Kërkimet do të bëheshin në Bosnjë, në Malinezi, në Kosovë, në Serbi dhe në Maqedoni. Në të gjitha këto republika apo krahina autonome, ne kishim lënë të vrarë apo të vdekur gjatë luftës. Unë u caktova për të shkuar në Bosnjë, pasi aty ishte detyra më e vështirë. Kjo për arsyen se Sarajeva thoshte se aty nuk kishte më varre ish partizanëve shqiptar. Banorët vendas na pritën shumë mirë, kudo ku shkuam, dhe ata na thoshin se ishi shumë mirënjohës për luftën që kishim bërë ne atje. Misioni ynë vazhdoi për 90 ditë. Pasi u gjetën neshtrat e tyre dhe u futën në pararkivol, ato u dërguan në shtëpinë qendrore të armatës jugoslave në qytetin e Podgoricës, e cila ishte caktuar për grumbullimin e neshtrave i do të gjendeshin në Bosnjë dhe Malin e Zi. Edhe pse ne i gjetë meshtrat e 300 shokëve tanë të rëndë dëshmorë atje, nuk patëm fatin të ishim pranishëm në ceremoninë e kthimit tyre në Shqipëri, pasi nga Tirana na njoftuan të ktheheshim urgjent në Rinat. Ky kthimi me njëherëshëm ndoshta u ndikua nga që menduan se ne u familiarizuam shumë me Jugosllavë, që na shoqëronin kudo. Nuk di për të them më shumë, por jam i bindur se ne na kthyen pas informatave dashaketje që sillte këtu sigurimi shtetit. Njerëzit e cilët ishin atashuar në misionin tonë, arkivolet me eshtrat e 300 partizanëve erdhën në Shqipëri në dhjetor të vitit 1975 dhe ato u sollën nga një komision tjetër, i cili shkoi në Jugosllavi pas kthimit tonë urgjent në Tiranë. Ardhja e tyre u shoqëroi me një ceremoni madhështore në sheshin Skënderbej, ku 300 arkivolet ishin vendosur në shkallët para Pallatit të Kulturës dhe ku mori pjesë e gjithë byra politike. Pas kësaj, ata u përcollën për në varrezat e dëshmorëve të kombit në Tiranë, apo edhe në rrethet e tjera. Kështu përfundon shënimet ish koloneli Hysni Daja. Ja pra, kjo është historie partizanëve shqiptarë, që dhanë jetën për shlirimin e Jugosllavisë nga forcat naziste. Faleminderit.